Çuna, përshëndetje, me kthy këtu me një video të re. Sot po do luajm FIFA Mobile. Dhe po, se si një po tek titulli dhe tek thumbnaili, në sot na kemi marrë një super lojtar. Dhe lojtari që kemi marrë është Sony, do me thënë Jung Min Son. Ky për Sony 5 e ka weak foot, 5 e ka këmbë normale, 207 shpejtësia, 208 shooting, 202 dribbling edhe gati 200 e ka fizikalin, do me thënë super statsa. Dhe po, doja të shikoj edhe i gjë se u futëm FIFA Mobile dhe vuna re. Kë, Marcelo, pse ka këtu statsin e shpejtësisë? E ka këtu statsin e shpejtësisë, playstyle për shpejtësi. Po kur vim këtu, e ka këtë statsin se mundet me ecë shpejt. E shikoni? Do me thënë e ka topin shpejt. Këtë se kuptoj unë. Pse ka bërë e kështu? Po nejse. Shkojmë këtu, kemi ca drafte. Të marrim ca drafte këtu. Dhe po, tani kemi 7 drafte. Edhe sot vi eventi ri, do hapim, mos gabofsha, 38 drafte. Do me thënë do knaqemi me drafte. Dhe po, tani të luajmë head to head, jemi me 13 yje. Edhe po, jemi me 13 yje, po në qëllojnë kështu lojtarët të çuna. Uha, ky me 50 yje ka këtë. Shikojeni këtë. Flamurin 30 yje. Në qofë se mu i këtë çuna, jam legend. Po legend, po ju them. 30 yje, çuna. Do me thënë, kështu kujt luj unë, ma frikë kam me lujt me kështu lojtarë si janë level 120 overall, ose kështu, se nuk e dia kanë haka, qa kanë, se di as vetë. Uha, këti, si mi bë golun këti më. Direkt të shkojmë defense. Do me thënë të me shku defense këtu. Edhe po, son, vetëm të këti kam shpresat se ke gjujtjen me hark. Vetëm sonit, kë soni kam shpresa se mi këtë internet, edhe më merë topin se s'kam internet. Kështu mos si më luj lojtarët, s'tin me lujt. Okej. Son. Okej. Paso më kësoni. Mos. Okej. Son. A soni këto jepët, të qojmë. Son, a soni kë? Jo qeke. Po pse ja pason këti më, pse nuk ja pason në qerket, qerke kështë pasu taman këson edhe kështë bë gol. Po, okej. Dhëndesaj aty. Patëm super shans. Ka Mbappé në këmë. Ka Ferdinandin. Blank. Ky pas ka rëqu dhe lek në lojë më duket. Pas ka hedh 300 euro, mos gabofsha. Ose më shumë. Po pse më bën këtë, mos e s'bën gjë. Okej, Mbappéja. Son. Kë, vjen pas aty kë Son. Mas për pak. Okej, po mirë jam të lutë çuna, jo keq. Edhe se mi këtë neti edhe më kaloj kë Mbappéja gati gjithë ekipin tim. Dhe Lamine Yamal aty. Nice. Courtois aty. Bravo, Courtois. Okej. Minutat e 40 aty. Si faul më? Si është faul ajo? Okej. Mbappéja aty. Mbappéja. Pedri, ke Mbappéja, po e ndalim topin dhe 0-0. Si ka shku me 30 aty, kuj nuk mundet me mujtë mu, se s'kam internet. Se s'kam internet as këto, hiq. Do me thanë, ky ka super shanse me mujtë edhe s'tin. Po, pse, du të me shku në mbrojtje, e pa, a pa ta lanë fillim të lojës në mbrojtje ata. Me net ekipi në mbrojtje. Okej. Po pse nuk pason më, pse s'pason? Pse nuk pason? Ku i kam bëjojt sot po ju them? Ku janë bëjojt sot? Ç'janë tu bë bëjojt sot? A kanë shku me pushime bëjojt sot? Po ja kam i ba naj gol edhe kam u tall me qëta se sot më lanë rehat. Ku i kam bëjojt sot më? Mbappé Mas. Mas. Për lojtarë me 30 yje, shumë lojë e dobt. Shumë lojë e dobt për lojtarë me 30 yje. Edhe ka qenë me 50 yje ky më. Nuk, mas pari s'pasojnë lojtarët. Së pari. Së dyti t'ja pasoj këtij qerkët se besoj. Sonit më. Qa tu bo Soni? Qa tu bo Son? O Son? O Son? O Son? Qa tu bo ky më? Qa tu bo Soni po ju them? E pa topin uli kokën. E pa topin ke kama super shans për gol, hum ul kokën se ka frikë me bo gol. Po paso, paso. Gojton, si ka mundësi më, si vinë që shpe? Normal. Nuk, e pse në aty një minut, koj nuk u ba si minut? Je ka se e pa të rejtë. E pa të rejtë, plus nuk gjunë as Gordoni. Ja jap topin aty, loja u dashk me qanë 1 me 1, s'gjunë ai hiq. Je ka se s'ka mundësi. 12 yje për rap. Qa me ba? S'lujnë lojtarët. Okej. Edhe ky që nga me 10 yjet, po këtë ma mirë këto lojtarë me 10 yje, kështu se ti e të re me super ekip, i ka fut dhe tonë ato lek ekipit, edhe me në se ka bë punë të madhe se fitoj kundër meje. Se di, edhe kë pas ka ekip të mirë më. Në se ka pas bë me fat që të lojtarë, super. Në qoftë se si ka bë, s'kam që me tanë. Se me fat e vështirë me bë çdo lojtarë mik interneti. Bravo Son. Po gjuj më gjuj. E kata se gjun, pret një 7 minuta, 8. Më ja po thot, e di shketi t'ja jap kundërshtarit. Ronaldinho këtu. Po paso më paso, paso, pse paso kundërshtarit, a s'di me pasu më rapa kë? S'di me pasu pak më më rapa kë? Shtyp pas ja paso kundërshtarit. Edhe normal, Shë që se është offside mos e s'bat loj me këto. S'bat loj me këto. E fojta ja pasoj prap kundërshtarit, tash që se s'ja pasoj. Nice. Shyqyr se gjujti se edhe kjo vonum. Po, jo aq shumë sa qerke, se qerke shtyp me gjujt, pret sa të vije kjo me ashtu. Okej. Kur nuk du me pasu, pasojnë në sekond këto. Kur s'du me pasu të kundërshtari, pasojnë në sekond, po ju them. Tani nuk e di sa s'dojnë me pasu. Po lojtari se ka aty, është pa të lojtari, e nëj lojtar në Kina. Se di, qa lojtar është ma. Pas. Son. Ok, nice. Pas Alex. Ok. Alex Baena. Son. Ok. Messi aty. Vjen Messi te Vitinha. Vitinha te Marcelo. Marcelo te Vitinha, Vitinha te Messi. Messi pason tek Mbappéja, Mbappéja tek ai edhe e çon topin e fluturon. Ok, 1-0. Ok, edhe gol duhet. Ka fizik të mirë ky Soni më. Dembele aty. Kalon në Mendesin me një pas. Ok. Son. Kalon Scuttelberg. Vjen aty nga Mikel Mario. Vjen aty Çerki. What? A nuk është pak si faul ajo se sikur e shtyni pak si shumë? Edhe a nuk është pak si offside? Courtois. Ok, tani Scuttelberg iku. T'ja kisha pasu këti Alex Baenas, nuk do ishte fort keq. Mos ja fut ka se do me lanë me shutu për njoftë. Ok, oja kë... Sa lojtari 120 sha paska në ekip kë. Ok, me këto mini. Mikael Mario, Alex Baena, Son. Vjen aty nga Çerki, Çerki edhe... Se di që boni Çerki, po nese. Son! Son in defense! Son in defense se s'ka defender ja normal, se s'ka. Sa kush? Sa kush në defense? Defensat ndërun në këtë. Lojën me Sonin. Tu shku Gabrieli, tu shku në sulm, se s'ka që me bë. Interneti normal se ikë, se s'ka pun tjetër. Po, ka 7 herë e kam shtyp pasin, qëtash nuk pason. Ue, qa pritje ka bo Jan Garcia. Son, ose diçka te ja pasoj këti unë. What? E pa topin ke ka ma shtypa goditjen u rrëzu në tokë? U rrëzu në tokë, s'diti me gjujt. Sikur s'di që më ju thonë, hekë se sa kep, kë sa kep. Më qëllojnë super lojtar, kur vje puna s'din me gjujt, vetëm Soni, të lumë të son, se për këto tjerë nuk e di që më ju thonë. Lojtar ma kot, ma kot, s'kam pasi me qanë lojtarit. Qa me bë? S'kam fat për raquna. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni sa më shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën dhe shihemi videon tjetër. Bye bye!